Zvarritja e procesit gjyqësor për pallatin numër 8 në lagje numër 5 të Durrësit ka detyruar kolegjin e posaçëm të apelimit të verifikojë veprimet e kryera nga prokurori i çështjes. Banorët fajsojnë ndërtuesit për punimet pa cilësi për këtë godinë 11 katëshe që u dëmtuar rënd nga tërmeti i fund nëntorit. Një prej tyre, Bashkim Gjika, thot për MCN se pak ditë më parë janë njoftuar zyrtarisht se do të rishqyrtohet çështja e zvarritur nga organi i akuzës. Këtu është pallati që ka 4 vjet që ka dalë jashtë saj, ka 2 vjet që ka dalë vendimi i shemës, por bashkia neglizhon bashkë me prokurorin, se prokurori ka desh favorizuar Bilkastratin Osman Beposhin, ku të njëjtën kohë KPA-ja ka kap mshkelje, ndosja dhe ka nxjerr shkaqje se prokurori duhet shkarkohet i ndosjen e katreq KPA-ja dhe prokurori plëson kushtet e shkarkimit vetëm nga kjo ndosje, jo nga tjerat. Se kanë morë 5 qeshtje, po nga kjo plëcën kushtet e shkarkimit. Pa thoni që ju kanë lajmëruar zyrtarisht që do të ketë një rishikim të çështjes. E kam në telefon, tani bile të japon, e kam në telefon shkarkim, i prokurori të rishikimi qeshtjes pa tjetër, edhe janë bashkëpunim prokuroria me bashkinë. Odiseja e këtyre familjeve ka nisur më herët se sa të ndodhte të fatkesia natyrore. Banorët janë drejtuar gjykatës, ndërkohë që është marrë vendimi për shembjen e godinës. I pa ekzekutuar në gjendjen aktuale, ajo përbën rrezik për të gjithë zonën përreth. 4 vjet i qeshtje nuk ka, se nuk ka vrasi këtu. Është ndërtim i jashtë kushteve teknike të ndërtimit. I ka ndërtu shkile shkollë vetëm për të më lehtë, për të gabit. Me pallati vetëm rrinë drogazhit dhe gjithë drogazhit e qytetit janë këtu mëna, edhe si i vjen era, këtu vdes, me në tjua këtu vdes me në mëna. Këtu vetëm drogazhit, s'ka. Pa me ku ka dhe kalamaj, që janë drogës, s'ka shtetë, s'ka dhe kalamaj që janë me prindit të drogës. Pallati që ndodhet në rrugën Stefan Dhima ka çeduar deri në 65 cm, ndërsa banorët i kanë dërguar çështjen edhe në SPAK. Sipas burimeve, pa kohë më parë shtirur për të dëshmuar edhe ish kryebashkiaku i qytetit bregdetar Vangjush Dako për firmën e ndërtimit e denoncuar për punime pa standarde. Ndërkohë që kërkesa e përsëritur e këtyre 60 familjeve mbetet shembja e pallatit, deri ndërtimi i tij në të njëjtin trual.